Komisioni parlamentar hetimor për shkarkimin e nën kryetarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë Kreshnik Spahiu është mbledhur sot duke miratuar edhe programin e punës të rejavore. Kryetari i komisionit Enkeled Alibea i tha se do të verifikohen vetëm faktet dhe provat. Ky komision do të mbledh fakte, do të mbledh rrethana, të fokusuara në atë çfarë ka përbërë dhe motivimin e kërkesës paraqitur nga grupi i deputetëve, dhe në përfundim do të konkludoj nëse vërtetohen apo jo të gjitha këto pretendime të ngritura nga kërkesa e 33 deputetëve. Do të kërkoja që t'i dërgonim një shkresë nën kryetarit të Këshillit të Drejtësisë, zotit Kreshnik Spahiu, që për periudhën e 2 javëve në vazhdim të përcaktoj ai vetë kohën, ditën, se kur do t'jetë i mundshëm për të na nderuar në komisionin përkatës. Komisioni hetimor përbohet vetëm nga deputetët e mazhorancës Ramiz Çoba, Paulina Hoti, Gerd Bogdani dhe Ledina Alioli, ndërsa opozita nuk ka pranuar të marrë pjesë në këtë komision. Ngritja e komisionit erdhi pas akuzave të kryeministrit Berisha për Kreshnik Spahiun, që sipas tij ka shkelur ligjin dhe ka cënuar figurën e drejtuesit të institucioneve kushtetuese, duke u angazhuar me lëvizjen e aleancës kuqezi.